Do të vazhdojmë, sepse Jehona, si që thash, edhe në bisedën e më parshme që kishim, i ka kaluar kufit e Tiranës zyrtare, do shkojmë sërish në Kosovë, në Prishtinë, me zotin Fehime Maliqa, ai është drejtori i Teatrit Kombëtar të Kosovës, kujtoj se Kosova u solidarizua me këtë, me momentin për të denoncuar pikërisht prishjen e Teatrit Kombëtar. Do ta kemi në këtë moment. Mi mbroma, zotin Maliqa, i falemderit që jemi ne. Mi mbroma, falemderit juve. Përse u solidarizuat me protestuesit e këtu në Tiranë për prishjen e Teatrit Kombëtar? Në radhë të parë, unë jam Fehime Maliqa, drejtori i përgjithshëm i teatrit, ndërsa në këtë kohë pandemie ne si Teatri Kombëtar i Prishtinës, edhe me qenë se unë jam përgjithshëm i tyre i drejtorit përgjithshëm, në intervjuën për Ministrisë Kulturës, çështjet artistike dhe çështjet tjera arë duke jo vëhetur kryesuesi i trupës artistike Adrian Molina, dhe ata janë solidarizuar me kolegët e tyre mbrëm, dhe më thonë, kanë shprehur solidaritet për rrëzimin e teatrit kombëtar të Shqipërisë. Dhe natyrisht në parim rëzimin e të orë nuk është një rani mirë, pra ndaj dhe pa dosur të futur në detaje dhe në qështje të branqme të Shqipërisë, vetëm si të dhaj aktiviteti artistik më shumë aktore të Prishtinës janë solidarizuar me kolegët të tyre dhe me komunitetin në artistik me pjesën të cilët i kanë përndërshuar një organizim. Ndërkohë, keni parë projektin në ndërtesës së re që ka shpalur tashmë Bashkia e Tiranës, që do të ndërtohet në vendin ku ishte Teatri Kombëtar? Po, kemi parë atë që kanë paraqitur në mënyrë vizuale në vetë. Dhe si ju duket, pra jemi në kushtet kur është prishur teatri i më parshëm dhe tashmë thuhet se Bashkia ka marrë përsipër me fonde publike të ndërtojë një teatr të ri. A është kjo një zgjidhje për komunitetin e artistëve në Kosovë, meqense u solidarizuan me protestuesit? Çështja e zgjidhjes se i takon Shqipërisë dhe komunitetit artistik atje, nëse e kuptova pyetjen drejt, dhe më thonë se si do të zhvillohet aktiviteti i teatrëve i teatrit kombëtar tani e tutje dhe në ndërtimin e objektit të ri. Po e takon ati projekti që ne kemi një shkë, po. Përse me apelkysi si ide, dhe më thonë si projekti di, nuk e dhja dhe të jetë shpejt, dhe ndërtuat apo dhe të gjotë, por ne tani pas autit e rënimit të autrit të vjetër, zdo diskutim i ashëm, më ndaj që është ma shumë politik, tani duhet të përpërstuar në gjithë të boshtë që shëbija sa më kërë të këtë autrin të cilin e vërëtën të këtë. Zoti Maliqa, faleminderit për këtë lidhje drejt për drejt me Euronews Albania.